Kafiteritë e vjetra janë ato që zbukurojnë një vend. Vjetërsia e këtyre vendeve ende qëndron edhe nga shërbimi i tyre, ku çaji i njohur si çaji i Rusit është ai që dominon çdo herë. Podujeva e Vushtrea janë disa nga qytetet që në hapësirat e tyre kanë lokale të veçanta të quajtura çajtore, në të cilën konsumohet çaji i Rusit. Në qendër të llapit është edhe kjo çajtore afër 31 vjeçare, ku çdo herë i kanë qëndruar besnik klientëve të tyre. Por sa e preferojnë çajin banorët e këtij vendi, na tregon një llapian që e viziton çdo ditë këtë lokal. Po e preferojmë çajin më shumë këtu, se këta shërbim është shumë i mirë. Edhe na pritin mirë. Ka traditë kjo kafe, po di, është me traditë mirë. Është 30 kusur vjet më shumë që punojnë me këto shërbime. E na thuaj se këtu vim rregullisht. Duke treguar se dhe me këj viziton më shpesh këtë vend, si dhe nga sa çaja i preferon më tepër. Po na dolem jemi shëshni të këtë punëtor të arsimit, e ashtë 80 vetë rrimi, kalojnë kuen që të bashkë, çaja pim, ka prekat e çaja, pim kafe, bon bisedën e me zveti, e kalojnë kuen që të dhe këthejmë në shpesh, s'pim shumë të çaja lakë. Çaji i zi apo çaji i Rusit nuk rrjedh nga Rusia. Të gjithë e konsumojnë, por rallë kush e di se nga rrjedh kjo pije e ngrohtë. Çaji i tillë prodhohet më së shumti në Indi, por gjatë luftrave të ndryshme të cilat janë zhvilluar në kohërat e lashta, këtë çaj e përdori ushtria ruse, sepse në ato kohë ushqim kryesor ishte buka dhe kishte mungesë të pijeve. Çaji i zi në ish Jugoslavi ka ardhë si produkt nga Rusia dhe për këtë arsye në atë kohë janë referuar si çaji i Rusit dhe jo si çaji i zi. Por sa janë të informuar për këtë pjesë këta persona që konsumojnë çajin e Rusit, si dhe me sa çaja e fillojnë ata ditën. Që të i pi, mas pak të 2 bovakit e në 4-5, për çdo ditë 2, për mua është veni mirë të kom kojshi, e kom pas kojshi zet, e mos me konë që mirë të i benve. Përgatitja çajit është çdo herë një, ku do të ishte ideale që uji për çaj të jetë pa klor, e na përzierjen e ti nga një material neutral, ndërsa i briku i çajit nga qelqi ose porcelani. Shija e çajit varet nga kualiteti i çajit, uji në të cilën zihet dhe ena në të cilën përgatitet. Edhe mënyra se si servohet, ky lloj çaji në Kosovë dallon nga vendet e tjera, pasi që edhe në Kosovë edhe mëtutje servimi i këtij çaji vazhdon në stilin tërë, kurse vendet evropiane e servojnë në mënyrë tjetër.